Vendimi për zbatimin e çmimeve të produkteve mjekësore në farmaci, i cili ka hyrë në fuqi disa ditë më parë, nuk po zbatohet si duhet nga farmacistët. Pacientët në Kosovë janë të detyruar të lëvizin nga një barnatore në tjetrën për t'i blerë barnat pasi ato po shiten me çmime të ndryshme. Ekipi Mediumit ton ka vizituar sot disa nga barnatoret e qytetit. Sipas listës së publikuar nga Ministria, disa nga barnat kishin çmime të reja. Benuron Shërup ishte 1,95 euro, por ende po shitej me çmimin e vjetër prej 3,50 euro, ndërsa Nurofen për fëmijë me çmimin e ri prej 2,74 euro shitej ende për 4,50 euro. Megjithatë, kishte edhe disa prej barnatoreve që po respektonin disa prej çmimeve të reja. Kjo sipas vendimit të nënshkruar ku thuhet se Agjencia e Kosovës për produkte dhe pajisje medicinale obligohet të ndërmerrë të gjitha veprimet e nevojshme për zbatimin e këtij vendimi. Ky përfshin mbikëqyrjen e zbatimit të çmimeve të reja për produktet dhe pajisjet mjekësore, si dhe sigurimin që farmacit dhe distributorët të respektojnë rregullat dhe ligjet e miratuara për tregtimin e këtyre produkteve. Nga ana tjetër, prapa kamerës, disa qytetarë që takuam derisa po blinin produktet e përshkruara në receta mjekësore, na thanë se do të përpiqen të kontribuojnë në këtë proces, duke mbikëqyrë implementimin e këtij vendimi. Kujtojmë se Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia në muajin mars të vitit 2025 nënshkroi vendimin për zbatimin e çmimeve të produkteve mjekësore në farmaci. Sipas këtij vendimi, farmacit janë të obliguara të vendosin çmimin e ri për të gjitha produktet që kanë në stok, bazuar në listën e publikuar më 24 mars, e cila është pjesë e këtij vendimi.